Posa ja filloi kryetari i komunës Shpëtim Bulliqi me fol për bujqësinë, ja filloi me ra shi, po pak nja 116 pika krejt. E di që këtu në Llap çaji pihet ngadalë. Se Llapjant nuk nguten as me çajin, as me fjalën e as me vendimin. Llapi mat mirë, vendos drejt dhe ja qet pikën. Mirë se keni ardhur në këtë tubim të Vetëvendosjes bashkë me partnerët tanë të koalicionit Partinë Guxo, Partinë Alternativa dhe Partinë Shqiptare Demokristiane. E mirë se ju gjej këtu në Llapin e Gollakun e Bacës Adem, Adem Demaçit, e të Shaban Shalës. Në Llapin e Afrimit, Zahirit e të Ilirit, në Llapin e Ylfete Humollit e të Mon Balajt, Në Llapin e Xheladin Rekaliut e të Ilaz Pirevës. Të dashur qytetarë të nderuar të pranishëm, në mandatin e kaluar jemi përqendruar në pesë çështje themelore, të cilat në mënyrë mizore i patën shpërfillur qeverisjet e mëhershme. E patën lënë një të gjashtën e territorit veriun, e patën lënë forcën e sigurisë të Kosovës me veç dy lloj të armatimeve, me revole Glock edhe me pushkë Hekler, edhe 2200 pjesëtarë vetëm i kemi gjetë. E patën lënë anash bujqësinë dhe Republika e Kosovës ishte thu se s'ka nona e fëmijë. Thu se ka vetëm burra mujshor. E pra, nonat, fëmijët, veriu, ushtria, bujqësia kanë qenë përqendrimi ynë në këto 4 vjet. Këto do t'i vazhdojmë edhe në mandatin e ardhshëm. Mirëpo, mandati i ardhshëm do të ketë edhe shumë projekte të tjera të mëdha. Sepse na duhet një transformim i madh i industrisë vendit tonë dhe për një zhvillim të hovshëm ekonomik. Kësisoj një miliard euro për katër vjet në prodhimtari, për kredi investive në bankat e Kosovës nuk do të keni nevojë më Që ta leni hipotekë shtëpinë, veturën ose tokën. Shteti juaj është garanci sovrane për kreditë që merrni për investim, prodhimtari, që e shton punësimin, i rrit eksportet, i zëvendëson importet e na e përmirëson bilancin tregtar. Përveç një miliard për diasporën, edhe një miliard për prodhimtarinë dhe 100 milion euro dritare për investime diasporës. Bashkatdhetarët tonë nuk i ftojmë si para 30 vjetëve, sakrifikoni që të kontriboni, por investoni që të fitoni edhe ju. Përveç një miliard euro për prodhimtarinë, gjithashtu edhe një miliard euro për ushtrinë. Ushtrisë ja kemi shtu 2700 pjesëtarë, e kemi heq tavonin prej 5000 pjesëtarëve dhe sivjet kalohet ajo, e kemi ngrit moshën e rekrutimit të rinjve e të rejave prej 23 në 25 vjeç, do ta kemi rezervën vullnetare në mandatin e ardhshëm, ku secili llapjan e llapjane që don mu inkuadru në rezervën vullnetare, Do t'i bëjë ushtrimet dy javë verë e dy javë dimër dhe do ta ketë adresën në një kazermë të Forcës së Sigurisë së Kosovës ku do t'i mbajë çizmet, uniformet, armën dhe pajisjet e tjera ushtarake për rast mobilizimi në rast të konfliktit të armatosur. Më shumë se 100 fish i kemi shtuar shpenzimet për Forcën e Sigurisë të Kosovës në blerjen e armatimit, municionit dhe të pajisjeve të tjera. E tash ka ardhur koha që të prodhojmë edhe vetë. Tri lloj dronave i kena ble, dy nga Turqia, TB2 Bayraktar edhe Skyjacker Kamikaz prej Turqisë pra, Puma prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, llojin e katërt Made in Kosova e prodhojmë vet. Ndërkaq municionin Para vitit të ri 2027, fabrika e municionit në Gjakovë do t'i nxjerrë fishekët e parë për Forcën e Sigurisë së Kosovës e më pastaj edhe që të eksportojmë 5.56 milimetra dhe 7.62 milimetra. Të dashur qytetarë, kjo është mënyra më e mirë se si mund t'i qëndrojmë besnik amanetit të dëshmorëve të kombit dhe ushtrisë së lavdishme çlirimtare të Kosovës, duke rritur aftësinë tonë për ta mbrojtur territorin, paqen, sigurinë, Republikën dhe progresin tonë. Përveç një miliard euro për ushtrinë, policisë tonë do t'ia bashkangjesim edhe xhandarmërinë, meqenëse ekzistojnë Disa detyra, të cilat janë ma shumë se sa për policinë e megjithatë më pak se sa për ushtrinë. Ruajtja e vijës së gjelbërt kufitare, që është vija kufitare ndërmjet vendkalimeve kufitare. Pastaj, luftimi i krimit të organizuar, mbyllja e të gjitha shtigjeve të kontrabandës, dhe ruajtja e infrastrukturës kritike do të jetë detyrë e xhandarmërisë sonë e cila tashmë ka grupin punues të themeluar nga ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Sveçla do të shndërrohet në koncept dokument puna e këtij grupi dhe do ta sjellim në legjislaturën e 11 në Kuvend të Republikës për ta votuar Xhandarmërinë e Republikës së Kosovës. Përveç mbrojtjes e sigurisë, një miliard euro për çdo vit shpenzime kapitale së paku. Viti rekord ka qenë viti i kaluar, 729 milion euro dhe Do t'i rrisim investimet kapitale sepse duhet t'i ndërtojmë pesë diga, katër hekurudha, 20 stadiume t'i ndërtojmë ose renovojmë, gasifikimin e linjitit, investimet në sektorin minerar e kështu me radhë. Pra, do të jetë vit i shpenzimeve të mëdha kapitale e kur jemi te pesë digat, Përveç Kuçicës në Skënderaj, Desivojsës në Kamenicë, Firajës në Shtërpcë dhe Dragaqinës në Suharekë, do ta kemi edhe digën e Pollatës në Llap. Do të investojmë edhe në arsim e në shëndetësi. Në arsim do t'i rishikojmë tekstet shkollore, kemi fillu me gjuhë e matematikë, vazhdojmë me lëndët tjera, që t'i eliminojmë defektet, mangësitë dhe t'i bëjmë moderne, atraktive për fëmijët e sodit që janë shumë ma inteligjent sa kur kemi qenë ne fëmijë. Pesë gjimnaze të ekselencës, 16 profile janë sistemit dual që e lidhin tregun e punës me aftësimin profesional, do t'i shtojmë edhe 10 të tjera, tashmë 2500 nxënësa e kanë ndjek sistemin dual, ku në 17 komuna, në 32 shkolla profesionale, tashmë po funksionon shumë mirë. Tjetra që do të bëjmë është profilizimi i universiteteve. Nuk mund të jetë një universitet me të gjitha fakultetet njësoj mirë. Do të shquhen universitetet publike për drejtime të caktuara. Por studentëve do t'jau dyfishojmë edhe numrin edhe buxhetin e bursave, i cili në mandatin që shkoi ka qenë 20 milion euro për 18.000 bursa e 7.200 prej tyre kanë qenë bursa për shkencë, teknologji, inxhinieri dhe matematikë. Kemi fillu me zbatimin e bursave të mobilitetit, 20 milion euro, 8.000 student janë përfitues tashmë, sa ma larg që studion prej vendit ku banon, aq më shumë të mbështet shteti, 3.2 milion janë nda për këta 8.000 student, do të vazhdojmë edhe më tutje. Të dashur të ri e të reja, veç a jeni që lexoni, mësoni e studioni e ngriteni intelektualisht e profesionalisht se Republika e Kosovës do të jenë pranë jush si asnjëherë tjetër, si askund tjetër. Ekonomia e shekullit 21 është ekonomi e dijes. Sa ma shumë inteligjencë artificiale, aq ma shumë e nevojshme inteligjenca njerëzore, e cila e përdor edhe inteligjencën artificiale. Prandaj na duhet ta rrisim cilësinë e arsimit në të gjitha nivelet e shkollimit. Për bindjen time të fuqishme, në të ardhmen, forma më e lartë e patriotizmit shqiptar është arsimi cilësor. Do të investojmë edhe për fëmijët në edukimin parafillor, meqenëse sa ma herët që nis mësimi, aq më mirë bëhet për fëmijët kur të rriten për karrierat e tyre profesionale e për zgjedhjet që i bëjnë në jetë. Për më pak se 5 vjet, 74 çerdhe i kena ndërtu ose renovu. Ata para neve për 17 vjet veç 4 çerdhe. 63 herë jena ma shpejt se ata. Ai që është 63 herë ma i kadalshëm se ti, po s'ka qysh me të dalë përpara. Qysh me të dalë përpara 63 herë ma të kadalshëm se na. E pra, do të vazhdojmë me përkushtimin për çerdhe, veçse edhe në fshatrat, ku s'ka çerdhe, edhe në lagjet e qytetit, ku ka veç çerdhe jo publike, me sistemin e bonove do t'jau mundësojmë prindërve t'i subvencionojmë pra ata që t'i çojnë fëmijët në çerdhe jo publike, ndërkaq atyre që janë në moshë të shtyer, gjysheve e gjyshërve, kur kujdesen për nipat e mbesat, pra për fëmijët e fëmijëve, atëherë kur të dy prindërit punojnë, ne do t'ua japim nga 100 euro shtesë mbi pensionin e tyre. Por, njëkohësisht ne jemi të interesuar që sa ma shumë gratë punojnë. Prandaj edhe na duhen këto çerdhe. Prodhimtaria e shtuar nënkupton punësim të shtuar. Super puna për të rinjtë do ta vazhdojmë me super puna për gratë. Super puna për të rinjtë, kush i ka pas prej 18 deri 29 vjeç, që është punësuar në një biznes privat, për 6 muaj ja kemi dhënë pagën minimale. Kjo vazhdon për rininë, shtohet për gratë, nëse një gru fillon me punu në një biznes privat, ose e themelon një biznes privat me miq e me shoqet saj. 3.000 euro, 6 muaj ka 500 euro, sa do të jetë paga minimale prej një korrikut, do t'i marrë prej shtetit. Pra nëse e ka pagën 600 euro, i bohet 1.100 euro 6 muaj rresht. Se ne jemi të interesuar që edhe rinia, edhe gratë, të kyçen në fuqinë punëtore dhe që të gjithë ta mësojmë e ta rimësojmë, ta bëjmë zakon e ta bëjmë kulturë që fitimi, përfitimi, suksesi vjen nga puna, nga puna sipas ligjit, nga puna me nder. Ju e dini atë thonjën e urtë popullore me pak ironi, në formë pyetjes, a ma mirë me ditë a me ta dasht? Unë menoj që ma mirë me ditë. Se për shembull këtu, na jena mira qytetarë. Nëse duhet m'jau dasht, jau don nja 10-15 vetëve. A me ditë mujmë krejt, me punu mujmë krejt. E na dojmë shtet për krejt, prandaj edhe krejt për shtet. Gjithashtu, në mandatin e ardhshëm, do të përqendrohemi te hekurudhat, se autostradat i përfundojmë, po autoudhët, magjistralet, rrugët e asfaltume janë përgjithësisht për makina individuale e familjare, për vizitor e turist, për konsumator. Hekurudha është infrastruktura e prodhimtarisë. E neve na duhet të prodhojmë sa më shumë. E hekurudha shumë e rëndësishme është Prishtinë-Durrës, që e lidh portin e thatë Prishtinës me portin e ri të Durrësit, e mandej uroj që të vazhdojë deri në Sarandë, se gjysmën e importit që e ka Kosova e merr prej Durrësit. Pra hekurudha Prishtinë-Durrës i bën bashkë dy shtetet tona për të mirën e kombit tonë. Tjetra, e kemi edhe një hekurudhë e cila e lidh Prizrenin me Ferizaj, Gjilan e Bujanoc, do të kemi hekurudhë edhe për këtu kur të vjen fjala tek të arriturat e planet tona për komunë, dhe gjithashtu një hekurudhë fort e rëndësishme për bashkatdhetarët tonë është nga Prishtina deri te aeroporti ndërkombëtar Adem Jashari, si dhe ajo jug-veri, Hani Elezit, Fushë Kosovë, Mitrovicë, Leshak. Pra, mandat i hekurudhave është mandati i ardhshëm i qeverisjes sonë, i qeverisë suaj. E projektet për mandatin e ri në Komunën e Podujevës janë kryesoret, ndërtimi i hekurudhës Podujevë-Prishtinë, ndërtimi i sistemit të ngrohjes qendrore, se ne shpenzojmë shumë energji elektrike për t'u ngrohur gjatë dimrit ose për t'i mbajtur të freskëta shtëpitë e banesat gjatë verës. Pastaj, ndërtimi i sistemit të ujitjes tokave bujqësore, Ndërtimi i rrugës Podujevë-Vushtrri, hapja e poliklinikës specialistike stomatologjike, ndërtimi i parkut teknologjik të Podujevës, ndërtimi i banesave me kosto të përballueshme, ndërtimi i çerdheve të reja. Podujeva është një nga pesë qytetet ku do të fillojmë rinovimin e banesave kolektive për ta rritur efiçiencën e energjisë. Do ta nisim sistemin pra të ngrohjes qendrore e do ta përkrahim komunën me kryetarin Shpejtim Bulliqin për të zgjidhur problemin e furnizimit me ujë të pijshëm. Edhe këtu mundemi dyfish shpejt. Edhe e keni kryetarin e mirë, po edhe ka emrin Shpejtim ky. Shpejt. Ministria e Ekonomisë dje ka ndarë 1.2 milion euro për financimin e gypave të ri, që do t'i ulin humbjet e ujit e do ta përmirësojnë cilësinë e furnizimit në Podujevë. Gjithashtu do ta nisim ndërtimin e rrjetit të ujësjellësit në Katunisht dhe në Llapashticë. E të gjitha këto ne i bëjmë dhe zotohemi para jush, sepse tashmë kemi bërë, i kemi realizuar zotimet e mëhershme. Gjatë mandatit të kaluar, nga qeverisja lokale dhe qeverisja qendrore, janë investuar afro 250 milionë euro në projekte të realizuara në realizim apo në fazën e përgatitjes së investimeve këtu në Llap. Shumë projekte në infrastrukturë, shëndetësi, arsim dhe ekonomi janë realizuar në Podujevë, e ndër to po i përmendi kryesoret, rruga magjistrale Podujevë-Prishtinë është drejt përfundimit me vlerë prej 40 milionë euro, impianti i ujërave të zeza, marrëveshja është nënshkruar me BERZH-in dhe ministritë përkatëse për një investim prej 35 milionë euro, diga e Pollatës, studimi i fizibilitetit ka përfunduar dhe Qeveria e Kosovës ka alokuar mjetet për realizimin e projektit me vlerë prej 58 milionë euro, banimi i përballueshëm dhe social, projekt në realizim e sipër me vlerë prej 13.5 milionë euro, pishina gjysmë olimpike është ndërtim e sipër me vlerë prej 4 milionë euro, prej cilave 3.5 milionë euro janë financuar nga Ministria e Kulturës, zona industriale, kontrata është nënshkruar dhe pritet fillimi i punimeve, projekti ka vlerë 4 milionë euro, prej cilave 3.5 milionë euro financohen nga Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, dhjetra projekte të tjera janë realizuar dhe po realizohen të dashur qytetarë në të gjitha fushat anembanë komunës së Podujevës. Por, gjithashtu, ju e dini se e kemi një sfidë të radhës. Zgjedhjet nuk kanë qenë të nevojshme, po u bënë të domosdoshme. Ne rregullisht fitojmë. Me 9 shkurt na thanë, po keni fitu, po nuk mjafton 42%. Me 28 dhjetor shkum edhe një herë në zgjedhje ja shtum 9%, u bo 51%. Prap thanë keni fitu, po prap nuk mjafton. Atëherë p'ja shtojmë pra dhe 9% me 7 qershor, p'i bojmë 60% e nashta ju bjen tamon. Me datën 7 qershor të dielën, Votoni të gjithë, i madh e i vogël, prej atij që i bën 17, i bën 18 vjet me 7 qershor, pra edhe dikush që e ka ditëlindjen t'dielën ka drejt me votu. Mos harroni. Prej atij pra që e ka ditëlindjen t'dielën e i bën 18 vjet, deri te ai që është 88, 98, 116, sa e keni më të moçmin në Llap këtu. Krejt me dal, me kushëri të afërt e të largët, teze, halla, daja, axhallarë, me kolegë të punës e të fakultetit, shoqe e shokë shkollës mesme e fillore, kojshi të asaj mahallës vjetër e kësaj të resë, gjithë bashkë, numri 116, Shtet për krejt, krejt për shtet, qitja pikën. E pra, një fletëvotim e keni, në anën e djathtë të fletëvotimit janë partitë politike. Partitë politike, shumë ka aty parti politike, po njona është Zgjidhje e zgjedhje. Numri 116, Lëvizja Vetëvendosje. Me numrat e tjerë, mos hupni kohë se ato jau kanë hup kohën juve. Pra, 116 për 15 minuta deri në vendvotim dhe kthim, fitoni 4 vjet me sovranitet e integritet e siguri e begati e mirëqenie e dinjitet. 116. Pasi ta votoni numrin 116, në anën e djathtë të fletëvotimit i keni 110 numra e 110 kandidatë, secili, secila ma i mirë se tjetri, dy gjinive, krejt profesioneve, aty keni gjitha vendbanimeve të Kosovës, gjitha moshave, kurrë nuk kena pas na listë ma të mirë, najherë se na me tjetërkon nuk krahasohemi, pra veç me vetveten është lista ma e mirë që e ka pas Vetëvendosja najherë. Prandaj, me numrin 116 vendosni vetë, me numrin 116 vetëvendosni, Me numrin 116 votoni Vetëvendosjen, por votoni edhe 10 kandidatë prej kësaj listës 110, ma pak se 10 bën, ma shumë se 10 s'bën, 10 është tamon. Në fakt, p'jau lehtësoj pak punën se me i majt 10 numra ose veta në mend, nashta ka 7, 8, atje 8, 9, 10, fillon mu mjegullu pak. Andaj, ju zgjedhni veç 6 veta. 4 veta nuk keni nevojë. Saranda Bogujevci numër 13. Arton Konushevci numër 15. Fitim Haziri numër 69. Edhe Drita Pajaziti numër 71. E pra, prej 10 e sollëm listën në 6. Katër janë Saranda, Artoni, Fitimi dhe Drita, 6 tjerë menoni edhe me datën 7 qershor le ta bëjmë një fitore të re rekord që është edhe ma e madhe se ajo e 28 dhjetorit kur e kishim numrin e njëjtë 116 por si në këto zgjedhje. Të dashur qytetar, blloku opozitar, duke na i shkaktu zgjedhjet kësisoj, Po don ta ndëshkoj popullin që e ka votu Vetëvendosjen. Kjo është përpjekje për ta dënu atë që e ka votu numrin 116. Por ju me 7 qershor, mos lëshoni pe! Numër 116 është zgjedhja e zgjidhja e duhur. Me 7 qershor, A jeni krejt për shtet? Me 7 qershor, a fiton shteti për krejt? Me 7 qershor, a po fitojmë krejt? Me 7 qershor, a po fitojmë me ka krejt? Faleminderit shumë e mirupafshim në takime e tubime drejt festës së madhe në mbrëmjen e 7 qershorit. kur fiton edhe një herë edhe ma shumë Lëvizja Vetëvendosje dhe numri jonë e numri juaj 116. Natën e mirë!